Po jo, bo pupa muhabet, po hyune, shenjë një laf, dy. Aq, maksimumi, tre fjalë, shojnë ta. Ta nuk janë taftë me formulu një fjali. Vetëm dy, apo tre fjalë, sidomos edhe ato ku ti flasin tjerët, jo kur i thonë vetë. Kjo është situata, shok. Kjo është situata. Dy tërë ditë në vazhdim, do kuptoj akoma më shumë për atë pjesën që... Edhe i diçka ma e menë, se kena thanë shumë herë me këte. Nesër është e premte. Shift të shtunë për djel. Nesër është ai bashkimi, gjonat, mund dalin e gjo e vogël. Shift të shtunë në ti si do nezët flak, flak. Gaz. E disa ndikon Arba? Arba, shisha po të shi? Kastriotin e mësote për shemu që atë bënte. I thosht e mere Albionën, fil një jashtë, bëni një bisedim 3-4 orë. Po, pasha zotin. E mërë të kastrioti Albionën jashtë, 3-4 orë. Zdollën prime. I zeun të ashtë mes prime-i të i thonë kastriotit. E, po pësi zdollën prime ti më? Spo di be, të bëshu kastrioti. Ako do ti? Qa intriga? Albionën ato e mërë drejt e drejt. Si ku gjapo ju rufete kastrioti për këshu. Rëfim jetë. Qo tani? Ti the që djelen dizet. Të shtunën për djel. Të shtunën dhe të djel. Si që nes dje, që e peve. Bravo. Nga kushu nes dje? Jo, nuk e puna, e diun që... Kush i fillojnë dezit, a i fillojnë? Më falë, një fjalë mu hedhë. Bravo. Kush do që do të hedhë një fjalë, aty shpërthen. Pashdo grupi. Shivi qik, është e hënë sot. Sot hidhë fjalë sa dush ti nuk nizet njeri. Nuk nizet as kush. Hidhë fjalën ti i ditë parë, prapë, aaa, fillojnë. Po pra në gjë, tani publiku i shefe se është budalë. Nështë avonon mi kuptu, po që do i kuptoj... Shef, po ka publik që shofin veç prime-in, nuk shofin ditë të javës. Po, do i kuptoj, kur bon 2-3 prime-e, do i njofi më mirë të kokrat. O zemra ime, i minut më. Juvi me bardhin. Sa e kanë dalë prime sot? Kanë dalë 3 klipe. A e diti që në ato 3 klipe janë bo vetëm e i ditë? 3 ditë kanë qenë gjumë. Gjumë dhe mbarku gjumë. Po pra, dita që ishte loja lidhjes. Vetëm loja lidhjes, ma ajo ka qenë... Të gjitha ditë kanë dollë. Po pra, të gjitha ato që kanë dollë ato... A dollë ke fjalla ime që thash nëse mërgimi ka edhe 10 fjallë, ka forë 20 në total, ka edhe 10, ju kanë kapë 10. Unë kanë forë 1 milion, mu kanë kapë 10. Pra, barazbesh dhe në prajnë. Nëse sa keni hyu, dunë me ju nëzë, mostrinin që të si, ti e i nëzë. Ta një gjo, ti me ndonë që shtunë e djetë do nëzët. Të shtunën, më falë djelë. Jo, djelën rinë gjithë, lyhen, bohen, nuk ka dikë po, një pra, djelë. Po, pra, se djela s'kapët. Tani, ti thu të shtunën dëndizet. Po? Harroje, nuk dëndizet në atë formë që ka qenë desë të ditë. Nomi. E di pse? Nomi zi. A di pse? Ja u vërtëtoj në rju. Ja u vërtëtoj unë. Do t'a shikoj. Nomi zi me basë në i paket. Gjo tani, vetëm po u bën. Vetëm po u bën. Vetëm po u bën. Hello. Vetëm po u bën. Të sforcume, a kupton, hajt, se asë një argumentuse.